Thoni të tërë tha që prona tha është e shenjtë. As më thoni tha, si pas jush, kush e ka shenjtërua këtë pronë, ju e qunit tuaje. Kemi ndarë gjithë globin në copa, dhe keni privatizuar, dhe se cili për copën e vetë thotë kjo është prona ime. A mund t'ju pyesëm, kujt ja keni blerë këtë tokë? Kush ka qenë realisht pronar i parë i kësaj toke? Vetëm qenie njerëzore dha nuk ka qenë. Njeriu i parë, Hajtut, ishte ai që mori ca shkopin, rrethoi një copë tokë tha, dhe deklaroi, kjo është toka ime, është prona ime. Dhe më keq akoma, e trashëgoi këtë pronë, brez pas brezi, deri në sot, dhe të tërë kanë kurajo të thonë, kjo është prona jonë, sepse e kemi blerë. Kujt ja keni blerë? Zotit! Nuk mund jetë kur e ju edha një gjë që nuk ju përket, sepse nuk e keni krijuar ju. Atë e ka krijuar vetëm dikush. Dhe na e ka dhënë në përdorim, na e ka falur, siç na ka falur edhe jetën tonë. Duhet të kenë vdekur. Mirë, po unë tani e ndjej veten gjallë. Edhe po të më pyesni, po ta pyesja veten tani nëse do doja të isha i gjallë apo i vdekur, sinqerisht do thoja se jam më mirë tani. Pra as i gjallë, as i vdekur. Dhe ky është një dimension i ri, është një gjë që nuk ka lidhje me jetën materiale njerëzore. Është diçka midis të qenurit edhe të mos qenurit. Unë e di që kjo është e përkohshme. Dhe pra pastaj do vim te jeta dhe jo jeta. Duke qenë se unë kam një eksperiencë i gjallë. Duke qenë se kam edhe një eksperiencë si vdekur, kam vendosur ta çoj deri në fund këtë rrugë. E imagjinoni dot një moment, sikur unë të ngrihesha edhe të jetoja sërish mes njerëzve. Ata do më prisnin prap mua. Jo. Bollma me të gjallë. Jam deri këtu me të gjallë. Tani do të jetoj me të vdekur. E dini pse? Kam marrë malli për mama. Kam marrë malli për qëfër. Kam marrë malli t'ja përkëtej thinjata. Se ta zëgjoj, ta mbrojoj. Edhe kur të zgjojt në mëngjes ta pim kafe të dy bashkë. Është shumë herë më mirë me maman time se sa me këta që më vran.
Më prit, mama. Më prit se po vite ti. Dhe të siguroj që po vi ashtu si që m'ke lindur. Do rrim bashkë. Do të shmalëm. Edhe do jetojmë bashkë. Për gjithmonë. Pafundësisht. Gjunave i fshatarit është gjenda,